Na nesër, mos më sill më kot. A, do më taku nesër. Po nesër u takona, më unë thash të vitë Jo, sjell jo, ke çikë. hoteli, ke hoteli ta karikoj, disa të vish ti. Okej, do me dalë, Jo. do me thonë sonte, je ndami. Por si të dush jo, valla, ndash dalim, ndash rrimi çik, si dhe familjar, o vlla, se s'ke Jo, të jo, rëndësi mu unë më s'kam nuk. qa dalë, o vlla, unë kam me dalë. Po takona për qefer, burr, vare i kaj, me që unë nise. I rrugë dy punë. Njëra na iku bosh, tjeta dale plot. Iku buza, në ma që u mërzita. Pa, na plasi kaj me rëp shtëpi, qa kam qirë, rob. Ka e sportën atë një në shoku, shkini një, vllake, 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 vllake. Ali si e kam, e kam rumunën aty me rëp shtëpi, gazi, direkt. Anisa, with me. Ja, e, po, ta jo, plak. Qeri. Tre minuta, ali pse? Wo biga gjua. E, o babale, o babale, ali pse o 3 minuta, si i shkujten, vazhdu të i shkujnë TikTok, a kriminal, mos u merr me te ka e mpi, ku dy që i shkrushin. Qa ka, e. Qa se shkruajnë të valla? Po jo, Beso. po se di shkruaj asaj tjetër, di shkruaj unë, di shkruaj unë TikTok, a kupton? Më e marrin vesh o vëllai, seriozisht. Di shkruaj unë Jo, TikTok me. edhe di i thon, di i Po, po, thon, ma a adresën kupton, tjetër, asaj po, vet numrin asaj gocës. E Po, ta po, bëj gocën ti tjetër. the jo s'ka TikTok, valla. Po, njëna kishte, kurse ajo që kishte qef me mu me ne, me i fjalë me pas në lidhje kështu çfarë desht ajo, s'kishte TikTok. U të shif sharp çaj herë. Ajo që do me ta dhënë kontaktin, ta jepë burr, një numër telefoni, një WhatsApp. Jo, mos e që të ma dhon numrin mua jo, o vlla. Qa bo, si ka lut? Si jeni? Ç'kemi? Qa bo, për ka jeni? Qofshit me jetë, qa bo, si ka lut? Ka për medi, gëzohem, qa bo? Lodh mërzi, a, rrini kënej apo keni dalë për qef? A, unë më bo qef, e se me të shokot të fortë, ato ardhe i orë që më taku. Ju rritë zoti, asë edhe unë kurri, i hotel këtu jam, ju rritë zoti. U mërzit të prit, po më plasi kaj, mos u mërzit e ato prit. Të bëj qirë, do në qava burrin e ujë, qia rap tjetër me familje, me gjona. Çunat nga Tirana dhe Okej, nga Krish. Përmeti. O Tiron, o Tiron, ti për ne o, je kampion. I kse u shiva në e familjes me gjithë zverdh në mërë pidha motre. Se me pas ashtu frikën s'daj me lokacion hapa, ju qifsha motre. Pse mbylli ky? Okej, Krist. Okej, Kris. Fari do na i Rëpa, lash iku këtu dhe në TikTok, Olsi. o vlla. Na iku dhe Olsi. Iku interneti Olsi. Na, e, po si ka mundësi më, por tha ikim pak, dhe janë 3 më rëp shtëpi, vari kar. U, a Po, di po, pse u filloj. 3 më në re? A di pse u 3 më no plak? Ha. Me rëp shtëpi nga që erdhe i drejt një caku, kështu si tip, hajdu gjejnë zorri leket, aty u tremen. Mos i kam me drejnë cakun ato. Po jo mër qa drejt një caku, mër vlla, po janë trem, kanë thonë që kanë hajdut ato vara që janë, o shoku. Me rëp shtëpie. Aty janë trem të orë për kokë familjes, tani po bëj lidhje se e Ka pa marrë atë drejni kështu. caku, drejni caku tash i vlla, më shkon këtu jam me gocat po. Me rëp shtëpi vetëm nga drejt caku janë trem për kokë familjes, o shoku. Se erdhi nxori topin me lega i vari lesh, i kanë thonë to merken me villë, me budalliqe. Janë tremas. Qia morën tio. Qira topi me lek, o vllai. Po thotë këtë drejni caku, jo më shok, është këtu këtë drejni caku thotë jo më shok, po çfarë, se ka të gabimeve. Jo, jo, po jam më drejt caku sa gjonë. I ka u prishif në vonë. Po këtë drejni se mos e bëre, se mos e bëre golin ti shoku. Qia morën pio. Okej, Krist. Vari kaj, Krist. Qia morën nga ikën nga bukët. O Pablo, ku jere për kokë të plakës e na iku piçke e A mendjes. morën pio. Sa i pa fat, hajde se takoj Nazar, morën. po sa vete? Stone pa gjë pak, takoj morën. As 20 minuta jam aty. Më shpejt bis. Sa do Inshallah pas kam nuk i pirë motë drejt. Vari kare zemra, okej, Krist. Po i kot nxori lekët e tij edhe? Po jo, re, se s'ka lidhje se ashtu. Po Po, kishte po, mërzit po, ata jo. që pritën, pritën, pritën. Po ti kishte thënë më para ky që ai se do ikim party, ishin gati ato. Po. Po, po, në fillim ishin gati ato, po s'kisha leku tremen ato. Kanë thonë një po kart, një po kështu. Kanë thonë, pali që është punë. Kishe brother, Ja, si ka, çon. po na pa live janë. Shofi nesër ato, i, po shofi nesër ata me Hiqe njëri këtë Toto e Toto, kush është ky që shan në Kosovën atë çuna? Hiqe njëri, bëj një mute. Okej, Chris. Ja, pagova se më thatë jurëm të mozë, se si është e pagu kajda. Hesa dy, që të një, orë me 63 është, e ka po orë me 63 është, e ka po zoti res. Okej, Krist. Lërë, o Shqipe se iku bë mute ai çuna. Ai bën e Allah, rrit zoti. I vëllem, po s'kam dhënë, po s'kam dhënë, më lërë daj. Ima ka rregullu. Okej, Chris. Po ato ka thënë kështu, s'ka lekë ka thënë ato rrezik na gënjen ky edhe hajde ikim më mirë. Sa e bukur. Ta bële pse lejo më ta Do na shanë lyë këtë kemi. plovin, Re do ti na Al lyë Capone, pen ka thonë. Al Capone. Do sa të bëjmë andej kot Po ngeci s'më më pse mirë. ne lejon na shaj, po. Rri mirë Po, aty, komento mirë se du me komentu. Dhe këtu komentohet çdo lloj njeriu. Nuk keni dorën time ju se çfarë komentoni këtu. Po fikso ashtu kanë menduar ato Po po. ma mirë të kaq, iku e më bet. Për t'ja gjej lokacionin Po orës. Leo. Kur i ka thënë ky jam i famshëm, kam 15.000 veta live, kanë thënë ato ky është milioner o shoku. E, ja kam qu Fabio, se s'di me gjetë ty. Ja qova Fabios direkt. Po Fabio, je këtu? Po Krist, okej. Qa kari, unë mërë burë, ka 40 euro e fshi. A si inshallah kuj dihet, ndaj takoj nesër. Ajo, ajo kishte qep mua, ja flok zeza me rob Ore, shtëpi. kjo Ajo, është ku po ikën tash, iku shtëpia po vetë valla. kush? Olci. Po vete në hotel të të fajrit ta takoj. Po, unë pra të Ishe Pablo si gjë o zemër. Qa bën ti? A je këtu, o, o Fabio, a je këtu? Okej, Krist. Lyp sot me famë. Të lyp lek, mu shka 200 lek. Këtu. Po, t'ja qej morë si të lokacionin. O, Krist. Okej, Krist. e fort të shi pjellë, të dhonë, okej, Krist. Okej, Fabio. O, Fabio, je këtu, re? Ja kam qu lokacionin Fabios. Jesh da ga gjetër. O, ba, bale. Allah. A ta qoj ty lokacionin në WhatsApp, ma qoj mesazh në WhatsApp, e ta qoj ty që ja orësit. Olci s'është fare valla. Ore Olci, çu bere? Orësi i ku këllim shpi qurë. Mare ka që thonë gjdo unë ka që bonën. Olci, Olci ka thënë çat bëjë vete aty në hotel më mirë po kthehem aty ikën ato femrat i vete unë. 45k. Po çuna bëni çik follow. O fare, thot bëj çik follow ato valla. Sa veta kanë live? E bëri vëllori që unë se ka dres të re e babalja. Hajde të vëmë çik 45k. Oj. E çna ka gjetër. Me rëp shpije për ato po t'ju them sigurt ato kanë për t'ik në party sonde. S'bën 45k Thjesht. kanë shumë o varikari. E pash unë, e pash, po po shifshin kështu në GPS, di që po shifshin. Respekt, Ore, respekt. po, s'bëhet fjalë. Ore atje i ke ik tek ajo ku ishte për të bërë parti atje atje i ke. Po ja kam qi rob me rob shtëpisë si kemi një kam rumunën këtu afër direkt. 800 veta V duan. v v v v më ri punë. S'janë 800 veta pra. Okej, Po Kris. janë ose s'janë, bëni gjithë follow. Çuna 800 veta na duhen follow për 45k. Çuna burra koza gra. Po, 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 Follow everyone. Si t'ja çojmë lokacionin këtij de? Kujt ere? Nis me loka, lokacionin, lokacionin nuk e çojmë. Ja ku është apo? Ore Olci. Ah, Ku ishe? kishte ra goma. Ka qenë te banka. E. Ju morë, Po, e nesi 63-shin. unë e tullën e motër për kokë të plakës. Okej, Kris. Nuk kam 63, unë o firë. 63 Çuna dhe 600 veta na duhen follow, o vllai. Ore, Fajri do 200 euro, unë dua unë dua 600 follow. Si t'ja bëjmë çuna? Fajri, Fajri, ja zgjidhën, 600, ti bëjmë 600 followers sa. Fajri ta zgjidhin problemin. tash, 200 valla. euro. Po, po më kujto ma zgjidhi problemin. Do me bo 45.000 ti. Po. Okej, Kris. Okej. E. E Krisi gjithë natën pa gjumë, kalon punën, ka dy ditë ta heqin nga puna. Okej, Kris. Parisi follow, Dibra follow, Fixi follow, Deni follow, Renma follow, Donaldi follow, Crypto follow, e, filluan ta Shaba follow, AK-ja follow, Altini follow, Ne. Pestalla follow, Adini Jo, follow, babale. Arseni Ma follow. qej mesazh, ma qej mesazh privat më burr. Unë? Aty në WhatsApp po. Të çoj lokacionin e Çe hotelit. çik lokacionin, unë ti çoja këtij të Olsit. Me katër telefona me vete, sa desha unë është. Ore, Aber, po ti se le nama, valla, pse si je me taksi ti? E, okej, Kris. Harrova Okej, fare, babale. marr katër telefona me vete, shila rëm, pjo. Ti dorë se ta hapim problem të më ndalu. Po qa problem? E, ta çoj vetëm me foton o vlla, se unë nuk e hap lokacionin asnjëherë tu vlla. Ore, Olc. Më duhet me hap lokacionin se s'po të share në çfarë, nuk bëhet share. Pa ku ma Ama se- ka e, sa. Ha mos e dalim rrugën por se ndallon. Po se rri, e, rria, rria aty deri në mëngjes, mëngjesi. Po jo, e, se kam makinë, kam makinë, super makinë, profesor, makinë Maksimi, me për mas, Ja jo kam çu, makinë o, porno. se ta kam çu dhe numri, ta kam çu dhe numri tjetër, o, shife. Po vlla, po. Taksi ratë zuri. O sa i... O... O Tirana, on my way. Çeri. En 700 metros, Si u bëm ata follow dhe mirë çuna. a la derecha por Carrer d'Aragó. Nga hoteli. Edhe 200 follow babales çuna. Bëni gjithë follow babales edhe 200 E, veta. për 200 veta do e lini 200 veta. për 200 veta do e lini çuna. Varrosi Edhe follow, 200 veta Xhema follow follow, babales. Kushtrimi Pastaj follow, kthehemi ai me çuni follow, Follow e Paranoja follow. Follow, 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 follow. Flori follow, veç me G klas follow, Ta di çoj më User rubis. 57-at, Valeria, Muhameti, Bosi, Eni. Që jam mos bëj ikën, më ikën emrat o vlla, sa shpejt bëjnë follower vlla. 45.1. Qa me çu, o, i bon. I bon, ja kam çu lokacionin, ja ka çu, ja çu babale. Ja kam çu, e kam çu. Okej, Kris, i boni Po o çuna, 45.000. shumë faleminderit të gjithëve që keni bërë follow, zoti ju rujt. E kemi bërë 45k. Ja kam çu ovis. Thank you, thank you, ne e parit dhe i funit. Na bëni follow, na bëni se E sa minuta do të o Olso? Të kam bërë Jam vlla. shumë 50 minuta. 15. Okej, Krist. E meriton, o user. Çuna, ju të gjithëve. Follow çuna, follow, Luksi, follow, se follow. kemi adresën e rekta. Erbli, Hajde, çuna, follow. lënga share, lënga Ikin për share. 50k, për 50k janë shumë të A la keqen. derecha por Carrer d'Aragó. Lupen. Po ka kështu. Hajde për 46. Romeo follow. Hajde gjithë për 46. Po shkove në party, thot njëri shkon 20000 veta live. Monaco follow. Amarito Me si pjedh follow. atje? Franco follow. Viena. Çami. Andi. Oriven, Aldo, Ta kam bosh parë. Ta kam bosh parë të nxjerr besima më live. Parisi, Andi. Genti. Merr dy eskorta. Filment. Malësia. O Viena. Ta kisha kam pas më aq sot do të merr për shtëpi kisha shku Vivian. në party. E iku ta më bet, valla. I u vari ka që aq i ropt. Se s'më gjen marak, se s'isha ne për ne pidh kush se çaj, jo. Na bëni follow gjithë sa se kena apo, lojën zeza, datën 18 janar, 18 janar në orën 10 çuna kena një lojë me Ajo grek. flok zeza, the vetë që ishte e mirë. Follow, çuna burra goca gra. Ajo bjonde ishte pidh Pete një më e Mali. bukur. Ë Zoni, të rrit zoti. I prizën, tamam, ti fus gishtin prizën. Po jo, se do iki këtu se tu afër është Rumunia, do iki ke Rumunia, të qi Rumunën. Sa takoj orë se mos e dam. Serioz fare. Sa takosh Olsin, ti maro punë me Olsin, me i lekët i ke mbaru punës. Po të Rumunja direkt të pushtin. Ja, shumë Lake, dhe lake, lake. Mos e puse pa e kalovi ditë pa boj gjon rrezik të esters. Po ç'na. Omara, thank you. Hamza. Ajo motorqimja e bjond jam duket ja prishi me A bëni follow. Hale për 40 Po mirë që ato ishin dy ti ishe një, po të kishe ndonjë shok ti do rrini ato. Kurse dy me një ka thënë ato dalen çik. Maroj dhe Bigu. Ah, do na I ta kusë të bëj. bjond. A maroj Bigu. a? Jo, jo. Ibu në ka bërë telenovelo, ka futur në ata që kanë qenë të... Po jo mos Po, jo, me s'pritën një mu një tjetër. orë ato o vlla, po to ishin donate për qef, tu pi për qef aty. Maroj. Ah, po në orën 12 hapet disku, të rrezik kanë desh me ika. Ka maruar, ka maruar. Bëni çik follow të gjithë çuna goca, hajde se kemi adresën e re këta. Aja bjonga thot na shau Shqipërinë. Jo mor burr, sa ja tha unë kam qef me shku në Shqipëri. Ma vërtet e shau babale? Po kështu tha kjo Ismia, nuk e di tash se mos di. Jo, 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 verë për sa arrina. O, që jam motrën a shok. Arriva, po. Respekt nga Tropoja, trurit zoti plak. Për sa vete? 3-4 minuta. Ka kështu, ka semafore shumë këtu. E, mos harro se kemi për dërguar grizin sot e Big Show, e? 14. Qa ka? Qa është? Po shoh Ka Shqipërinë. semafore shumë. Kemi për gjithë dërguar rruga, grizin se sot është e Big rruga Show. e madhe. Ta nisa, o Fabio, ta nisa me ja nis Olcit. O Queen, thank you. Ky që ju motrën Fabio është parë, tha, po mirë, tha, të dilni son të boni, po ky tha të flej me ju. ja që ju motrën treq fare këtë tjetri. ja për tha se ja thash me të rëzi, me lezet. S'ka vend për moderator. Shumë faleminderit për follow, shumë shumë respekt. Ai ma. Direkt në shqiptar mi qu kamët. Në me pjesë direkt. Po si, lere s'na kemi falur mosikle. Pol, Ke bërë më këthy orzi, lene varika që të bëjmë sot na dhe vonë. kemi falë të nimi, ktheu. Qa dëni. Prit se çuna e pak do ta vije orzi, mos ikni, mos e humbisni këtë çast. Olsi takohet me file në Loga. hotel. Me Hajde, rob ne me hajde. Mu ma merr menja vetëm pse nxorri Trinicaku erdhi ashtu nxorri lek kanë pas fikët do të thonë që janë kriminalë ato. Pa i mishin Ma që këtu. tramin Europian se s'duan Europianë tash u shoku, më rob shtëpie. Ha? Jo, re, jo, re. Po jo, ore s'bën Europianë tash u profesor për zotin në plak. Po jo, re, babale, ato ka thënë kështu, re. Ne na duhet na një si ky Drenicaku ka thënë ato. Qa rri me këtë ne që s'ka lek. Rob të Pa, shtëpisë. i ka thënë njëra tjetër sa ato qa. E me vërtet, jo do dalë po, po, o ti Fabio se ike. Po me vërtet ato doshin 20 euro kishin për të pagu prap tjera, gjëra tjera. Bono mi dhon kështu me telefon, o pidh rob jam lamu, më tha hajde gjatë i jape, po shqyqy se Po s'boni. normale, o të qa themi ne, europianët janë, e shikojnë interesin më shumë se shqiptarët, do shoh. E, nuk duan këto të paguajmë ne, i paguajmë vetë këto. Hajde, Ta hajde. hek gjumi se të dal jashtë. Po del babalja na. Po babale, po arratisësh. o. Po dal babale me më taku. Para ti më marrë madhe djasa vija për bukë valla. Ja, mo. Qa alli ka babale, qa alli kemi ne. I mori Ja. domate direkt na pema. Ai zotria do të që të çi pi dhon po më bën bën po më bën barku gër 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 tu. Vali kari ti si do 200 euro, ti në rregull je. Okej, Kris. E, po. Jo, po na shkoj plani keq na dështoi çdo gjë. Pa e dhon që deshe që i tregova adresën e saj. TikTokut, fillon këto a kriminal vret, bën. Po mirë atë, po i thash jam kështu, ore. E, o Po, profesor, i thash kam qenë edhe në burg. 4 vjet. Ato kanë thënë kështu, ore, kur të kanë parë ty me 15.000 veta live, o, kanë thënë ato prite kur t'i vinë bodyguardët këti, e kupton? o? Po, Ato i me atë kërku Ore, 200 euro. 15.000 Ore, qa thua, 15.000 veta live kanë thënë ato, ky s'dihet, Me rob shtëpi u ku e habitën ka ato me makinë, vërtet. ky ka njerëzit. ore. E, u habitën me vërtet ato. Po normale se thonë kështu, ore, se kush këta. Ata që bëjnë kështu live që kanë 15.000 vetë, në 20.000 vetë, ka Luj Bjondës. Pas kanë zela, janë shumë pak adresa që i kanë aq njerëz live, me vërtet seriozisht. Dhe kur njerëzit e shikojnë, ata i mendojnë se influencer, po pa streame. O vlla, nxjerrni trenit caku, kapuqin kokë, hajdut tamam shtëpia është. Me lek tupën, me lek në xhep. Ato do jenë qepur trenit cakun ta mbrapa, nga iku e në kem iku e. Ka thonë, ky po, ky po, ky po që nga Ky mirë, që e ka jo ky pesh ka tjetër. dhënë ato, hajde i shohim. Kama, kama. E, mirë, mirë. Si jam, okej, Chris. Okej, Chris. Do thojë treni caku na i bëri zoti risk te firja. Kur të vinë njëra, të vinë për eri. Po të caku Ja, që si shkret, i Inshallah po del fare nesër prapë. thot. A? Inshallah po del fare nesër prapë thotë në caku. Po, ore. Jo me Trenicaku nesër unë në kokë për kokë se kishte edhe lek. Po Trenicak, ku je sonde? Te e kam friend, se i? Hajde dali pastaj varikarën, ikim me një klap, se kishe lek me cash. Ja leku. Ja, are se po vjen Olsi. Here Olsi për sa vete? Ah, ai u trem për ata u trem për babanë ku i thash është në burg, thash i ka 30 vjet dënim. Ashtu i them, i them Merr. aty. I thash je në burg. Po çu del ky po. Prit, prit më se se di sa don. Prit se ta karikoja telefoni mirë, kurse mos më duhet. Mirë Krist. 100% kam. Po mirë, faleminderit, faleminderit. Po fare thotë është liva, ja, pa i ka përse e thas merr me live cut. Po postoj me. I ka qirë rob dorë se më duket ka hipna për përdur. Jo, qa për duhesh. Boga Ke pas, ka ke pas, ke pas qartë, kështu. 20 e sa minuta. Po për sa vete tani? Lekës. Tani erdha apo se se kam marrë. Shiku më ka sjell, ka sjell ke shtëpia ime vjetër. e, shi, ja. A të zbres unë? Këtu e kam pas shtëpinë unë A të zbres? e parë. Ti që je këtu e Pa të zbresi do të apo të bresi A të lartë? zbres? Jo lartë, që lartë. Po ku ka malo makinën ky o vlla, se ky do të gjej parking, ta zbres, bëjmë dy xhire me makinë, ky ikim në hotel. Jo në hotel, se do iki qiro mu, unë po. La Romani të rregullim. Ore. La Rumunia. La Rumunia aty 40 euro në këtë orë. Where i kajnë në shumë, që ja motrën, qa kajnë me go. Po si ishe ne gjo, me rësh fjalë, si më kili merak se si ishe ne i pjellë, si ishe qajnë flokë zezë, a e pjondje, po ishte bukur në fytyrë. Me po me hym disko e më gjithë i qunë, po, lisim hullë, më gjitha në qafë. Po iko në disko ti. Të thërrasë të tremi këta, po. I, o, O profesor, shumë je të kryeti me mua. Se po bëj shakare shejtan. i, o, ka, o, si që ka ti drejti sa, po, Kris, a je këtu, okej, Kris. Po mirë ti, ore. Ti nuk je invalide vlla. Po, Olsi ka marru punë në disko dhe profesor. Pa lena më burrosh nëse ose mirë që erdhi kaq e rujt zoti. S'do me mu më dha se mu s'ma ka pa hajën familja ime. Fabio, Fabio po më gazmon, ai më shkruan në lart. Ah. E hajde edhe i lojë se si dihet na del në në i gjo, ku dihet, gjuna njëri në i gjo. E, shiku do të pres unë ty, e shef? Se mos gat harrona. Prit. O qa pidhi ma Tani do të punu 3 ditë për fare në TikTok. Po jo mër plak se më rëp shtëpinë nesër e ke të marru më plak, çfarë thotë, çfarë detyrime shke për mua? Qiro mu në thot me stil kanguri. Si ku jam unë vlla? Unë jam mu këtu, është tip kryqëzimi më i madh i ky. E, shi. 3 3 ditë për faqe është i rakit më të shqirë. U motër shif, e të ka shana ajo. A shef. A shef. Ja, se erdha. Unë po vi ke lokacioni. Jo ke lokacioni, o vlla, hezi çik më kënej, se lokacioni është më më poshtë. Po të rritë Është kjo lokacioni rruga e fare, këtu, s'ke që lëvizë. Rri para hotelit, po, o Firi, po, po, rri po, para ke hotelit. lokacioni, po, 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 tha se the ka i veni ku që është parë. Jo, jo, rri tek rri tek hoteli, prita aty. Po. Jo, se këtu të kaloje, se s'ka ka me kalu tjetër kund. La Rambo. Faleminderit. Po, sa të mëdhin mesi me nga qifsha motrën. Hey bro. Jam me vërtet How are you? tash. Good. Na dalin Fine. Everything okay? No, I not smoking, really. I not smoke, no. Maybe it's coming my friend I have, okay? Okay, brother. Okay, no problem. Pa foto në avionit, thot Bjondi, apo ta kesh pa foto në avionit dhe ishin tur të dyja, du. O, tri cak, qofë si je, hajde sillu dhe herë se kishe lekesh. I me gjë. Hajde dhe herë se është para, kupton, nuk ishem të rezi, nuk di që thash as ve. Hajde se bëj shaka. E, isha të po shaka, vlla, me vërtet e kishe ti, si i ke ashtu. Ai të tha njeriu, jo nuk i dua që ti t'ja Ja, lije. ma ti se qysh- shkeli, dhe t'ja shkeli, lije. Vi me makinë ti shi motrën. Ja, mërë vlla, jo, s'ka... Të vjet, Jo, jo. çojnë E ke shtetin para? 88.5 apo 80 se çojnë dot. Jo, unë jam ke semafori këtu. Prito vlla, ku Ke jeni si semafori kam? këtu mund. Përse po rritëm kryezim vari Faleminderit. gari. Faleminderit. La Rambo, La Rambo. O, sa të mblim koka tani, a qifsha motrën. Kapi koka. Mos e nxjerr tarën, po jo mër vlla. Që Po qive mo. nxjerr edhe çat dushë. po. Po jo mër për çatarkën, nxjerr tarkën. Hale çuna gjithë, gjithë share, like, share, se erdhi, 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 erdhi çuna, edhe i çik, edhe i çik, edhe i çik. E, like, share, like. E, like, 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 like. Okej, Chris. Okej, Chris. Mirë, Hale, mirë, çuna. mirë. Po, po, jo hung shapillin, e vërtet është. Me qim Barcelona në rrugë. Ta hung shapillin shpirë sa që është mërzit. Është më shumë. Ishin një dy tipa si shqiptarë, duk shi ftyrët. Thank you, London. Çuna, herë dysh. Je larg ti më burr, akoma si afru. Jo, është këtu gjithë. Këtu gjithë ke ka i ordi, zënë se erdha. O, vlla, shive, shive ku jam, për ta heq këtë. Po, po, Po jam mos e ish, mos e ish se të bllokoj live. Presa për të blloku live atëherë na morëm qafë. Po qa zone bllokoj, qa zone kontrolloj Olzi, o profesor, ku ja kari Olzi. Po s'ka ndonjë gjë të keqe. Jo, si e rata. Deri një e po, se nuk i dihet. A më bëjnë koka me rob shpim kapi koka. Sa që po më shifte shpari pill këty ku isha unë, i kishte Ore, ngurësit diamant. ku shifun, ku e, ku e pash mi kishte qenë buzqime, atë shifsha motrën pill. Ja, A ja, Janë kajnë, janë këto plena gjithë këtu e bu këto shqira. O, këtë mrapa plena vije. Po. Shif ku jam, o fal. Por jam, mu kryzim ke mu, a. A, tu afër çekin, çekin gjit, çekin gjit, gjit je. Afër erdhe, zënë se erdhe. Po afër se Qa jam. nga vu. Zënë se erdhe. Thank you London. Hajde çuna, çuna like share, like share. Hajde shkoj për 15.000 veta e çuna. Hajde çuna London, thank you. Ja, rob të u taku me lojë, o shoku. Tu bo lojt madhe. me qin jem atë, me të, atë range-in. Po qa range, vëlla, se unë jam një makinë të kalova. marume. Ke ky semafori këtu jam ke rruga Prishme. A e shef rrugën e Prishme? Ku është ajo rrugë? Që është KFC-ja? Nga ana e ke KFC-ja? A më se si di mirë, por si ka fiksu motorqime. Dy minuta ma nxjerr mu kjo, vlla, dal aty ke kjo hotel. Sa A ka parkim, ka parkim aty? Ja. Si Schengen vesh, si motor qimi Schengen vesh. Atë si fare. Po e, të rrotë kari. 20 pilla si mashkull. mashkull. Semafor la loti e motrë shqip. Ne marrë dhot kjo shoku, se janë do taku njerëz tamon, një njerëz kot. Se s'po takojmë Gresën, si qit motrën. Gresën me i qim plus bon 10.000 veta. Sa më kapi koka më ja qifsha motrën pilla. Ja qifsha ta rëp. Jo, një natës në Europë seriozisht i fortë që ishte. Jo një natë, si po dy. Pjeno Sa fare, është ora s'ka dy? vend mu. Fila? Dy. Dy. A, a? Ora 2 shoku, 11.000 veta më live. Si nga motra, për zotin, hyrja për- audiencë. Hajde kë. Edhe për këtë që doli Orsi të takoj tani i fortë është. Ja, doli tamam më rob shtëpia, në bisa të më kërku një. O vlla, ja ç'a bone? Si kalove? Prit vlla. Apo si shite motrën? Ç'a bone? Si kalove? Takova një Njëri, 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 Bllokova zonin. I ka karo, o kari, vëllai karit. Albania, love Albania, bro. Që ky bëshimi dje ky ishte, ja ky ishte dje, që mi qimca. Po, a lejohet me hy këtu, se mos kemi të kuqe, ja. E ka smoka i bëtë fare. Qa pjell modrë. E na ka po zoti rrisë në modë sa. Rob të modë sa e morëm si të mjetë rob të modë të loshë. Kur vinë njerëz vinë për eri. A, qa pone? Si e? Shneti? Lodhë mërzit. Sa i madha merr pilota, është duket. E, po kujt ta fut nesër, mos i ta fut këtë kundër. Bizhin, sa më qemi vesh, tash i çekajni do. Sikur të iki qi pjesën, si qit motrën. Po, sa pjesë që nga kjo, ma, valla. Mos harro si jem live, mos bëne gabime. Si i sekuestrum. Po, në gjallë, çunë mirë. Ta meri fare komente. Po ku di qon ti ke vite këne valla, unë s'di. Edhe pak aty është ajo Rumunia që. Pa më qova aty unë nala i qiva. Mere baba. Gjene e vëmë, A, mërë, u taku dy. Po baba, ai po dalë aty të mojmë aty për kafe. Tallni karin, tallni. E, Tallni karin me mua. që të mbyllet lidhja më se më dhon timonit si qit Varë motra. dita me tall karin. Do pa larmala vlla, o shoku. Ja po U ku jemi vjena. drejt për drejt. Me Ors Nazarin, ju rujti malli Zot, a kupton? Përshëndesim Di Brandi i herë, jo Mund të si në dal. me te, po Di Brandi Unë kena do për një herë po ta zemër. rregulloj unë mu TikTokun ty dhe një tjetër këtë vërtet. Tash i bën edhe follower babaris me këtë rast, a kupton se na u mush. Po, na Na bëni mos çik na follow, jena më si vërtet, jena, na jo bëni nuk e çik di. çik follow në datë 18, thoj që në 18 kemi lojën. Ja po shkojmë ke Rumunia. Pse po? Okej, prit, sa 13. Kështu që çuna në datë 13 kemi lojën, kështu që na bëni çik Po, marrë, follow, po, që na po, bëni ca po, followersa. Ja këtu e kanë rrëtar Rumunët. Se nga pas kanë ikë shtëpia qifsha motrën pjell. Po profesor, ha, po ne kur do takojmë, jo, profesor? Gela. Ha? Po ne kur do takojmë? Ah, këtu ku qenë? Po do çfarë bëjnë këtu? Disco janë? Po qa janë këto xhanki? Bare kanë të to llumi. Po profe. E, sa e muar më të modë që të mjet nënë modë fullop shumë, jena flak, që si pa Gjorja, gjorja, na ka po zoti rris. Po ne kur do takojmë takojmë edhe ne. edhe. Do takojmë në Rogozhin. E, ku jeni ju tani, se na qoni atë venin, se erdhëm. Mirë do ishte edhe rregullshin, po sa çon aty. Po do takojmë çfarë do them. A do nisëm na qoni? Ha? Për zotin, se kam më problem, po mos duam to me na pa, a doni me na pa, po t'ikim ne, se mos i bezdisim. E kena për ju, ndjeksat. Ha planin keni, nga do vini? Ja këtu, ke lokali. Si jam modhën ditë. E mirë, po ikët mbylleni live këtu me ne që të vinë njerëzit në anë vëlla. Ha? Mbylleni live këtu që të vinë njerëzit në anë vëlla. Ja, po ta mbyllim, ta mbyllim, të rim bëjmë një dorë muhabet. Do ta marrim çatani me mor audiencën një. Po normal, kush jo vëlla. Kena dy orë të u menu dhe, ja kupton, me Po bën e ti, gjotë. Nazar, që kujtove, do të marr audiencën, normale është shoku. Ja ku e keni është. Rrimë si Ja, po erdhi. të sedër me rob Unë shtëpi. ta mona më don vjen tak takon. E lën respektin, ligën punë Jo, vet. jo. Për këtë që kanë dalë në orën 2 të natës, Ja, rëp, ta mona, lënë atë që doli shkreti, po more të morë dhe rroba gjona, ç'a don, çia motrën. Po mirë e qifsha motra, o çuna. Gjoni një herë vëlla. Ja qifsha jetën, po mirë vëlla, si nuk bëni follow vëlla, se nuk e çoni një live këtu 10000 veta. Po një Jo, burgaxhi ke, po një burgaxhi keni, një burgaxhi keni në TikTok vëlla. Seriozisht e keni vëlla. Mos pas keni pas mëshirë fare, po qia motrën pidhër burri. A? Që që nga tip çe që nga këtu, ë? Tip shititore, ku Mos ka e këtu bu. më vlla. Vetëm atje ku ishim, atje janë ato. Atje janë larg, o vlla. Po s'ke ku le makinën aty o Flori. Pje në ora 2 e natës, a kupton kokë në kokë. Bu vjen, brother. E lëm parkim. Ha? Një Po s'ka burgaxhi ku ka- keni, s'keni more. Me 7 telefona në dorë kemi, rob, s'po di çfarë po bën. Pa dhe kalon një herë na burgaxhi, futi një herë live 10000 veta këtu qini motrën pidhër vëlla. Me qenë se do ndal pjenë zolci, hajde vëlla. sa të vajti? 3400. Qa dush? I morë ca followers sa sonda. Kalova këtë veç për ty thot. Na gjej në burg, truit zoti vëlla. Zoti ta shpërbleft. Krejt follow. Ti e njësh, ja, Po, sa ja, të truit marrin zoti. koka me rëp Erdhëm, shpijem truit zoti, edhe unë, truit zoti dhe ty. Ja, Po, mërzitën je nga ata kampion, gocat truit në zoti. Vesh Po, për mërzitën ja, nga ata ja, gocat. Po më bën një miliardë me gazin. Jo, është se rritet Gjithë- me rap shtëpi, Gjithë me rap taksistë shtëpi. ato e shoku gjithë indian. Me rap shtëpi profesor, nuk ka më më të prekur në shqiptar. Si sa i tha shumë për zotin, e masi e rreth në gjithë, por kokë plak s'ka lënë. Normale vet, jo. Rob të shtëpisë gjendemi me një tjetër kur kur jam kështu raste nevojash. Po kemi thunë një, qire, jo, thunë një vetëm se anglezi jemi- ti, thunë anglezi ti Hamburg. Qa thotë ai? Hamburg, do të marr pak policinë thotë. Prit pak thotë. Follower babale se dini krejt ka Do babale. jeni 5000 babales tani. 5000 ço. Ka se ata mbyllën ata mbyll. Ikse, ikse Ikse ata mbyllën. 5000 çfarë thonë. Ka vajtur I ka çuan se 2600. ta mbyllën, bëjmë ne muhabet në i gjë. A kupton? Ka vajtur 2600 euro. Prim folim njëri tjetrin. 2600 veta. Boni gjithë follow. Okej, Chris. Gjithë A do të çojmë gjithë gjithë follow burgaxhi E, jo, në o. motor. Pa ne qa flet ti ke Babale, ta bëjmë këtë lojën e ta mbyllim. Pritet të vinë çunat të bëjnë follow vëlla. Ja, po të bëjmë një muhabet në gjë për TikTok. Shia nonën ashtu. Ja ku janë Rumunia, u me rëp shtëpi ku qengen. Okej, babale. Ja këtu rrinë ato me rëp shtëpi. U sot mirë qengen më njënë. Ore, ore, ata bëjnë pyetje ty. Po të njesh 50 euro kanë do shoku. Qa 50 euro? Ja këtu qenga muzikë. 5000 ore, jeni 2800 veta. E çoni për 5000 u hëngsha zemër. 5000 euro. Në Monaco. Po do Po duan të të gjithë shohim. sëmundje vari karin s'bëjmë. I ka vari karin se merr sëmundje me të vjerën ndjers. E çoni një herë 5000 vëlla. Mos ves se di ka jep. Respekt, truj zoti, truj zoti ty vëlla. Po këtu dole prap i qime mo. 50 jo, jo. Po në mirë si re po këtu. Vje di Ka veni shanse. tu. Edhe ka sa janë bollë. Me rrok shtëpia si madh. Arrozi Shpejt, pas shpejt, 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 ruj zoti, ruj zoti, çuna bro goca ka vlyn shpejt. Po shoh Belunës. Kaloni nga babalja, kaloni. Kaloni nga babalja, çuna se ka lojt madhe tani. Po rrini këtu, mos kaloni asnjë. Shife valla që sa na çaj na çaj që jesh. Çuna. Ju lutem, ju lutem Jo, se çuna bot- burra, bot goca, viral, a pastaj ka babalja mundësi, s'mahet, mos a e ka pranon, mundësi të vini pak nga babalja të gjithë e burgaxhiu, jo të mipni pak zemër sepse Holci është ë, ka shumë smirë. Edhe unë tash i naj nati Holcit vlla dua t'i bëj 5000 veta në live. Ju lutem, ka mundësi të vini 5000 veta? Me telefon në xhep. Respekt. Ja, rob, ja, mo me nxjerr telefonin në xhepi. Me po tall trapin, ha, me 1.2 me telefon në xhep, ha. Me telefon në xhep. Kjo ishte vërtet. Po s'na kanë qitë Luanën shok të. E, me vërtetë, por u takum me bom në baktin lek të kafës. Ti e profe, ti e profe, di na gjyna i Se Luanën. i qive modrë. Me vërtetë, profesor. Sa lloj gjobesh? Firi, fajri dhe gjob. Fajri dhe Nuk shi dhe kemi gjob ore. Olcit. Kurse Olci i thot profesorit, hajde më qot i Luan, do të qishe mbrapsht çuni, kupton? Me skema, Mm. me skema 3 4. Ja, këtu leta unë 2-3 minuta, valla. A tu po si gjendje? Po, 2-3 minuta. Oh, mos u oh. hapte kjo. Të gjithë follow çuna burra goca gra. Çuna, Ka zerët. goca, gra, 600 veta dhe jemi 46k. 6. Nëse mirë, po. Qa me bo, po, s'do të marrë mirë, s'do të po një Sa dorë, veta më. ke? 6 pikë, ka një ka kyrë, por i mori ky. Jo, erdhi, ishin për femër. E pa që s'ka femër. Po zoti risk. Ta, mon, ban se s'ka, jo, uj, pse doli kjo tabela? Ë, dy tabelat pas kanë nxjerr. Qa është Dy kjo? tabelat edhe një mbas tjetrës. Qa do me thonë kjo? Në makina ndoshta, në makina. Ik, Pa makina ndoshta. ik, ik, ik se e mbyllë, ja, qiva motrën, hajde. Kaloni këtej, çuna mos ikni, hajdeni këtej, hajdeni këtej, hajdeni këtej, hajdeni këtej, gjithë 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 këtej. Shiuro dhe e lazhu. Ja doli Olce ne. O Haver, hare. E dëgjon Haverin ti? Jo. O Haver, zgjohesh o shoku, ke mbyll zërin. Se ke mbyll, o. Ore se ke mbyll, ke mbyll, o. Ore se ke mbyll, o fire. Shi Krisi. Okej, Kris. Okej, Kris, okej. Që ta ndërë zje, Kris, Ja, ku është parkimi, tamam. e ka bërë Ja, zoti. këtu ishim e pi me i birrën. Ai, ma fare, këtu është edhe Ke ke lujtë punin edhe atu. Shka merret, merret me klevisin. O pa bala ti jo. Të ikim të gjithë që të bëjmë. Valla i ërti. Ja dhe ky iku. Hajdeni këtej ose iku jo vëlla. Ikin ava bala Nuk çuna të gjithë. Bëjani një herë Më lini të pi, më lini të qaj. Hajde na bëni follow, s'ka gjë se s'du veta njerëz ndaj, po na bëni follow edhe rregull jeni. Follow do bëjnë pse mos bëjnë follow. Po, Na bëni si follow gjithë çuna, follow, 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 follow. Sa bëni follow, çuna bëra goca gra. Çuna bëra goca gra. Nga molla kasra që. Ai bë gati për lojën, po gati jam. e. Na bëni çik follow çuna, follow të gjithë, follow, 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 follow. Veç follow, veç follow. Veç flow, thot mirë Klevisi, flow. Hello, thot Klevisi, hello. Që është thot follow? Hello, Ah, flow, thot flow. hello. Flow. Bën çik flow e mua dhe flow. Bën çik flow çuna. Kur e ke lojën? I ka be 10 milion. Qa 10 milion ti? Lojën e kam 18 janar e zonë. Flow, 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 flow. 18 janar është loja çonë kur apo ka. Dhe jetë super ndeshje dhe ka për qenë ndeshje me i grep. Kështu që mos harroni të vini të gjithë në orën 10 në darkë tek loja e madhe në datë 18. Sa është data sot? o? Një më shumë se e dia. 11. Data sot çuna nga një më shumë se dje. Ne e kena dhe e kena dhe 7 më shumë se nesër. Se sot që bi. Verion. Lini të pim, lini të qaj. Shumë faleminderit, çuna Kari mu i thej Kozaku, se s'futesh ti me mu. Rri urtë dhe Kozaku se më na çaj karin. Unë jam andej nga shqeri një. Na boni follow, o, Po abe, shado, boni, o, na palo. boni follow, jeni që jeni mua, mua e babale, na rafi babale na myt. Hare, se më theska njeri ti ma. Po qa ti i ke ata tu ti dhe me tre veta me qënë tre. Ti, ti më the mu do të rraf. Po ko të mora zemër, unë ka të që kisha 13 veta. Kështu është merr zemër kur je me shumë veta, vllai, kur je tek pull. E di pse thot ai, e di pse thot ai, nuk futem më atë, si thash nuk ik, ik, i thash atij Grizit dje, shkruaj kozak Zhulaqit të lagja dhe fshije prapë. Kupton, po koto të bësh aka. E ka marrë kozaku seriozisht. Rriur te kozaku më na çaj kallamarin. Me qini që tu nga të rruku, e maj merë. Po në Bulqiz nuk kam me qenë nga të Rriur rruku, dhe më na bëj karin. se unë nga Bulqiza jam, me qenë mu nga të rruku në Bulqiz. I herë jam nga të rruku me ca Bulqizak, Sa për ty thot Tiron, kot, servit, për pra ti më shau fajri. se s'njefshin. O çeki. Qa lloj meme me Ose thot kozaku edhe jo. Në bas Po. Jo se jam live. Ikse. Ikse flasë pas të. E mirë që nga mere. E shi qa mere më kanë bo më dhe. Ka i gjerë këto. Po po dhe Kasili, unë ta kisha ul tavolinë, po s'u ul. Qa le gjë. Po të talli byllën më. E është të shajt kozaku, rop në bire i gënjë. Ul Deda, Ul Deda është nga Burreli, s'është nga Bulqiza. Po kam bo shaka mërë, por s'është Shqipënia, se kam qenë të bo shaka. Kam hedhë sto ashtu video të ikin Shqipëni gja, po. Respekt e Peshkopia. Po vllai, unë jam nga Maqllara Me origjinë, nga Klopçishti, nga Kërçishti, kam nga kër nga Kërçishti kam gjysh, gjyshin, nga Klopçishti gjyshin. Dhe për të rrit plaku im është rrit në Bulqiz. Deri në mosha 4-15 vjeç, pastaj ka ardhur në Tiranë. Kështu që unë kam lind në Kamëz, pastaj kam Drita është bëjnë këtare me rop shtëpie, o vlla. Nuk mbahen, o vlla. Qa the? Po çan kozaku, po çan kozaku, po çan. Çaj trigantës janë apo jo? Po thoj kote se du me la Një morë një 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 tjetër thotë po çan peqizi. Jo, po e dirë për një. Po çan kozaku të prapë vllai. Po çan. Po, Daniel. Okej. Petritin e kam babë, Daniel. Voci Petritit jam unë, o Daniel. As intriga zënit bole më çuna. Po të shanë peshin, si thot këtë tjetër, peshin si sa mori. Kurse njëri po më thotë më po çan Olci. Respekte. Për Bulqiza. Tarami poshtë. Në rrezë rrencit tamam. Atë hipi lart unë. Po çe ke, ku je për kokë të plakës? Një se djele. Tani, Ku më rrë kjo? Nesër e go? Qa ke? Ja më ka qenë i shoku i shtëpi. Qeve që shtëpia. Ku i dhe? E bukur, e? Qa veni? Atje, Lord të marrë. Ha, super. Ama në rrisë që ka për burë. Po jo, se shtëpia gatu, po. Po ama burë. Po të shanë firë, o Olcit. Se kam me degeneru robt. Po të Jo, shanë jo, firë, lere, dhe ja ku i kena lere, firë. lere. Ama ku jeni? e? Qa boni? Ha, Jam ma, Max, thot. Firë si ka i Me po, ke- ke- s'ka i atë të vetin. Së rrinë. Së i nadën me rrë. I kam shkruar thot TikTok, thot Krisi po janë flet, thot nesër ka ora. Se flet me kini, me kines ky direkt me shtëpi. Ora më ka bllokuar këtë Kush dy më herë bën për gjeti? këtë javë. ore. Kristi pas ka lidhje me Po, kinez po, direkt. Më kanë bllokuar, më bllokuar para 3 ditësh një javë. Më bllok, më është bllokuar me datë 13, më është bllokuar, më është më bllokuar prap, më është bllokuar prap. O djem, Okej, okej. po ma Ore, po rrif pete një Lori Krisi, po këtë na shan babare. Krisi, po thon ta po çan Krisi o vlla. Nëse folni jo, tre herë me të drejtë për drejtë. Merri numrin e I telefonit. tha e kam foton parin në TikTok. Kush tha ore? Kush tha o Tremeta? Nuk sha mo Klevion ky Okej, vllai Krist. as Klevio kët i kanë mbyll muhabetet me burra, s'kan mo as probleme, as i gjoj. Kozaku, ke ka fut Kozaku edhe. Tani mos boni intriga, për se s'jena kalamaj. Kur e marrë da, kur Shife me 100 pikë marrë lojën. Sa të kam A shef, 100 pikë në rë. a shef. Pa, pa, 200 pikë pa lokam, po ti pa, pa, mbaroi loja. 200 pikë para, shnet. I ja, Na e shef. Na Rafi babali. Ravi, ha? Si më them, unë kisha qenë kundra ti. Babalin e kam futur i pari në live, tha. Ë, Babalja e shfutur tek pull aty në live, nuk e shfutur në Kozaku, edhe Kozaku kur u futa me Klevin, tha babalja të lutem, tha im shanë mu, tha ti tha futesh me të, tha ke respekt për mu, tha të lutem mos u fut me të, po i kre Kozak tha më rrikarni thash. Rëndësi ka që kur është me mu s'shan, hajt mirë pafsh. Maro video, s'ka gjo më. E, Po të çaj dhe pidhin e që ke mollës. blloku zonin. Ah, e. Na e ka bo zoti risk, rëpt. Më shkruaj që njona që tash vonë, rëpt. Respekt legjend, respekt edhe për ju. Mori direkt në telefon. Don't I, I know I speak French. Bonjour, ça E va? di të po prototip. Pues, kjo është babalja. Oh, hermano, aquí Barcelona, welcome. Hello hermano, how are you? Ja, welcome, kjo Aquí është de Barcelona yo. Ora, do you speak English of Barcelona? Poquito English, solo how are you? Yes. What's your name? Okay, good brother. Hi, goodbye. Aquí estamos, good night. E, po qa telefoni që nga kjo më vlla, që nga telefoni mirë kjo më rëp shtëpie. A kam shumë zonë. Po çfarë telefoni ke ti? Bëj përshëndetje për vllajin. Ja, ja, Çfarë mos më telefoni thoni ke, emër. Fire? Kjo ka ky më buror, si po që kam duket të telefoni mirë. Hy njerëz rastësisht thotë çne ky ke akanti i Olsit. Na ka bo zoti res. E, ça ça telefoni ke ti o Fire? Unë kam i 15, në këtë kam. Pse, ça ça telefoni ka Olsi? 7, 17. A, që nga i mirë kjo, po ky që nga i lezetshëm valla, se i vogël i Po mirë. e di. Ja, si ky e kam më mora bezi në Shqipëri. unë. 2017. Që jam më i vjetër. Shte, po ja kam marrë për TikTok-un, unë, ma shiti mu. What? What is this mechero? Si ka, ah, okay, yes. Jepi pak çak më vonë. Machero, machero, machero. Gracias. Hajde sonte rri me mu sonte. Taksiat me shtëpi. blejnë 7 metra farit. Qifsha e rëp gjithë i pjellë rri me të varigaris, qifsha motra. Motër qimja. Se puedes dar help, ayudar. Iga my friend tani futja xhiro nga bloku. Hajde fare ikim. Pa si paguaj. Këtu dalim, këtu si kanë rritë, s'ka falë aty. Dil me makinë, hajde këtu. Okej. Ha. Ha, ç'do bëni tash? Do ikni, do rrini. Se vor zot na e mor telefon. E, ma jo me me të marrë telefonin fare me ik me vrapë tash. E, ai po 17. O pa Po loka. shifta, i thash, lene më vlla tash ta më. Po shifti e kështu. Si ja motrën bio, e fort është me mor telefonin, ajo di ishte. Je, na ka bo zoti risk. Kur të vinë mirë, vinë për herë. Po, Alla. Qa bëni? I ça bën ti? Ishte Si e si kalova. A, do kam i dhon kesh motor shkërdhimit, prap. Rrëmoj shumë. Po Ja, çeri, mora. avash avash se qetësoj se ta dua, ta ditën mos e tek mërzit. ti. Qa bolla? E ish për zotin, ça bën ti? Ti je. Po i shërë qa S'mund dave më oj ti, oj ti, o, oj, oj për gëdecare, oj kosmagjike, U, pa, qa me bere, po ti s'më ike, kujtimet vjetra. Dene të nisës po flas më se pa prish fare. E pash, e pash, okej Krist. Edhe po s'pash unë këtu më informoj njerëzit në telefon. Ore Gloku, Okej ku je Krist. ore shoku? Si si e kam Krist? Si ku vje Kristi ma kantin e madh? Hajde, o Krist. Ku je se ke u fare o shok? U pa lok. Okej, Okej Krist. Krist. Okej, Krist. Kristi është bo, shikoj ke, okej, Krist. O Kristo. Happy chick fam. Si e ka lut, e keni mirë. Okej, Krist. Okej, Krist. Okej, baba. Si e kapet direkt e flagrancë, ha, në orën 3 të natës. Po, shok, ble pa fjetë, është big me fjetë. Sa po rrap. Pa ik marr kara, s'dukem, ma s'dukem tip kari unë, se di si më pyesni mua mër, por kështu, a kupton, unë dukem tip shitsi. Po ka pas ke dale. E, shpërndani E, live për për rrapin. 10 minuta që është ta marr telefonin. Për 10 minuta. Futa edhe Kristin, Po, po palo. të ngri çika audiencën, Niko Kris dil. Hajde, Hajde, si të vazhdojmë prapë, të lutem. Hajde, një po që se do iki këtu afër do jam unë një orë. Telefonat na janë Po, për dal tele. prapë unë. A kupton? Kush, Kush Bloko, Bloko ka s'kuptoj. motin, hajde. Hajde, Respekt. po çfarë dush, zë Na rrobat, na këto, i do këtë gjithë. Jo mor burr, po ik mor burr, s'besh në gjik sot. Po me emër të kjo se du të me thonë. Po ja del në herë. Na. Hajde, hajde, kemi kujtim. Na, se ke. Ik trit zot. Po më se bise i një O, po si soi. Ha, qa. Ure pasha. Valla, e keni strategji se në vënë sekret apo Qa? keni strategji po them se na vënë sekret, më çon që njoh më apo Që strategjia apo? Ha? o valla. Halla. A ishte pak më parë, a ishte faj. Apo jo? Po. Të Oli Olci. Po. Ku jeni? Po janë dy në telefon o vlla, ishin bashkë të dy.